Shqiptarët duhet ta dinë se parlamenti shqiptar është më i shëmtuar sot se kur. Më i cungur se kur. Është një parlament ku shkelet kushtetuta çdo ditë. Është një parlament ku vendoset në mënyrë banditeske me urdhrat e dirams çdo ditë. Është një parlament ku dhunohen çdo ditë të drejtat e të zgjedhura nga qytetarë shqiptar. Ne jemi të vendosur të mos e braktisim atë kur. Por ne jemi të vendosur të bëjmë gjithçka që zëri i qytetarëve shqiptar të ndëgjohet në parlament.